Dhe për këtë arsye është në masë sigurie arrest shtëpie. Po. Teksa futi sot në gjykatë zoti Muça dha një deklaratë për gazetarët ku tha që është i pafajshëm. Do të qetësoj pozitat e mia, jam i pafajshëm. Po. Dhe tha që nuk kam kompjuar asnjë të dhënë, s'mi ka kërkuar askush. Duke bërë një analizë të thjeshtë deklarateve të po, në mos gabojmë më parë ka pranuar se një kalim të tillë të dhënave ka bërë për backup apo jo? Shumë e vërtet, për backup për të ruajtur sistemin, dhënat e sistemit. Një ardhis të jashtëm. E pa kuptim më duket, por më bëri çudi dhe tha që nuk kam kopjuar asnjë të dhënë, s'mi ka kërkuar askush. Pse duhet të thotë ish drejtora e tij s'mi ka kërkuar askush? Kush e ka akuzuar Ervin Muçën që ti ka kërkuar filon? Pyetja thelbësore është për çfarë ju dëshëm? Çfarë ju dëshëm? Pyetja që unë shtroj, është kë fshe Ervin Muça? Kush është pas Ervin Muçës? Kush i kërkonte të dhënat e sistemit Teams? Pse Ervin Muça vetëm pak ditë pasi ishte emëruar në detyrë, në atë kohë mos gaboj ka qenë ministri i brendshëm zoti Dedi Çuçi, vetëm pak kohë që u emëruar në detyrë drejtori i IT-s, ndodhi kaset e skandali i sistemit Teams, ku në kundërshtim të plot me ligjin, Ervin Muça ka marrë të dhënat pra, e sistemit Teams. Një procedurë të tillë, kalimin me backup në një ardhis të jashtëm, as drejtori i IT-s nuk mund ta bëjë. Është e paligjshme, nuk lejohet, nuk lejohet dhe madje në këtë rast, falenderoj, një punojës policie i cili ka denoncuar